me ardhjen e Islamit gjendja ka ndryshuar për së miri. Besimi në Zotin një, se si kryuës, se si furnizuës, se si i adhuruar, ka ndryshuar njëherë e përgjithmon. Isami ka bërë një, një revolucion në vetë sa i përket besimit. Ka dalë për balë, ka sfiduar, gjitha këto teori, gjitha këto koncepte, gjitha këto bindje të gabuara për kitë azim Allahu xhallahu për të instaluar një sistem për të ofruar një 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 bot kuptim, një koncept i cili dallon për pastërtin, për racionalen, për arsyeshmërinë e, e tij. Allahu xhallahu ala ka mësuar besimtarët në përmjet librit të shenjt Kur'anit, se kjo bot nuk e ka shkakun, nuk e ka lëvizësin, për e ka kryusin e vetë. Pra, mos u lodhni me konceptet paqarta, mos e mundoni vetën me bindje të mjegulluara, mos e ngarkoni veten me gjërat që janë të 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 tepërta. Besojini Allahun xhallahu ala se krijuos sot Allah ela lehu l khalq wal amr. Vonire Allahu ti takon krijimi dhe i takon sundimi, i takon e tërë të çështja. Çdo gjë është në dorën e Allahut te bareke u taala. Pra, qytetërimi musliman ka ardhur me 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 bindjen, me konceptin se kjo bot ka krijuar. Pra ajo ai që e ka krijuar këtë bot ë nuk është një fuqi ashtu siç e besojnë të tjerët, por është Zot, është krijuës, është furnizues, është Allah i cili i jep jetë dhe merr jetë. Është ai në dorën e cilit është çdo gjë. Çdo gjë që ndodh në këtë botë është në në menaxhimin menaxhimin e, e tij. Pra thjesht ka larguar ato bindjet se kinse ë pra pak që i një fuqi e cila ë quhet shkaku i parë se lëvizës i parë se kështu ose ashtu duke sjell një një koncept të qartë se ky është Allahu xhallahu ala i cili ka krijuar i cili e ka në dorën e tij çdo gjë. Allahu te bareke ve taala sikrius ka dhe një karakteristik tjetër. Ai sundon me çdo gjë. Çdo gjë që është në këtë botë, qoftë me dashje, qoftë pa dashje, i nënshtrohet vullnetit Allahu të te bareke ve taala. Për arsye se asgjë nuk është krijuar vetvetie. Dhe asgjë nuk mund të mbaron vetvetiu. Ka një leç para shef fillimin e xherave dhe fundin e tyre. Dhe është ky caktimi i Allahut te bareke u taala. Nga këtu Allah ka thënë: "Wa lahu aslama man fi s-samawati wal ard." Vonëre. Shikoni. Allahu xhellahu ala i është nënshtruar çdo gjë që ka në qiej dhe në tokë. Pra, gjitha planetet, ë gjitha yjet, dielli dhe gjitha yjet tjera, ë çdo gjë që është në këtë botë i nënshtrohen kujt? I nënshtrohen Allahu xhel xhel wala. Vale. Pra kemi të bëjmë me një krijues i cili ë ka në dorën e tij çdo i cili cilët i janë nënshtruar çfarë ka në qiej dhe dhe ë në tokë. Ma dje, duke patur parasysh, se Allahu Gjellu Ala ka këto e, kompetenca, këto karakteristika, që nuk i ka apë sërëtisht tjetër, as krijimi uh, i dhënja jetë, marja jetës, duke patur parasysh këto gjera, Allahu ka të reguar se në nështrimi duhet i takoj vetëm ati. Dorzimi duhet i takoj vetëm ati. Adhurimi duhet të takoj vetëm vetëm atij